Betejë për demokracinë sapo ka filluar dhe ne do ta udhëheqim atë deri në fitore. Kështu nisi deklaratën mbështyp dhënë mes ditën e sot me Gazelia Blu e qytetit bregdetar, drejtuesi politik i Partisë Demokratike për qarkun Durrës për zgjedhjet e 25 prillit Edi Paloka. Duke ju referuar procesit zgjedhor, në kryetari demokrat ka nënvizuar se Edi Rama ka bashkëpunuar dhe vazhdon të bashkëpunojë hapur me përfaqësues të krimit. Betejë për demokracinë sapo ka filluar dhe ne do ta udhëheqim atë deri në fitore. Edi Rama ka bashkëpunuar dhe vazhdon të bashkëpunojë hapur me përfaqësues të krimit. Duke sjellë në vëmendje incidentin e ndodhur gjatë procesit të numërimit pas ditën e djeshme në ambientin të Pallatit të Sportit Ramazan Njala, midis ish kryebashkiakut Vangjush Dako dhe kryetarit të Partisë Demokratike Durrës Ferdinand Xhaferaj, drejtuesi politik i zgjedhjeve u shpreh se Dako nuk ka hezituar asnjë moment të tregoi se ai është kryetari real i Partisë Socialiste në zgjedhjet e Durrësit. Vangjush Dako, njeriu më i afërt i Ramës në Durrës, në listën e Departamentit Shtetit Amerikan si figura më e korruptuar dhe e lidhur me krimin në Shqipëri, provokoi dije dhe fyu kryetarin e Partisë Demokratike në Durrës, zotin Ferdinand Xhaferaj. Ngjarja ndodhi në ambientet e Pallatit Sportit, në ku numëroheshin votat e KZAZ-s numër 21 në Durrës. I shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Dako nuk ka hezituar asnjë moment të tregoj se është ai kryetari real i Partisë Socialiste për zgjedhjet në Durrës. Në kryetari Paloga ka garantuar se lufta do të vazhdoj deri në fitore. Sot, fryma e ndryshimit në fakt është më e madhe se asnjëherë. Ne jemi të fortë dhe të vendosur që me vendosmëri të luftojmë çdo ditë për të mbrojtur demokracinë dhe për të sjellë së bashku një të ardhme më të mirë për vendin tonë. Ne do të vazhdojmë luftojmë derisa demokracia triumfojë.